22 vjeqarja Olta Gjaqka ka përfunduar studimet e larta në shkenca politike dhe mardënje ndërkomtare në shtetet e bashkuarat Amerikës. Për para angazhimit në politik, Gjaqka ka i qëmpjes aktive e shëqëris civile në fushën e të drejtave të njëriu dhe mirë qeverisjes, si dhe ka punuar lektore e shkencave politike në universitet. Përfshirje në politik, Olta Gjaqka e nisi në vitin 2009 si deputete e Parti Socialiste në qarkun e Korqës, Prej viti 2014, Gjaqka ka drejtuar në Komisionin Parlamentar për qështjet e të miturve, barazis gjinore dhe dhunës në familje dhe ka qënë antare e Komisionit të punës, qështjeve sociale dhe shëndecis. Në mars të 2017-ës, asa ju besua drejtimi Ministrisë e Mirqenje Sociale dhe Rinis, post të cilin e mbajti vetëm 5 muaj, po në të njëtin vit, mori drejtimin e një tjetër ministrije atët të mbrojtjes, duke zëvëndësuar Mimi Kodhelin, dhe tyre në kryet të mbrojtjes e mbajti deri në janar të këti viti. 8 muaj më parë, Gjachkës ju besua një tjetër post ministror, a i jashtëm, ku zëvëndësoj Gen Cakaj.